migrantët të ndrojnë dhe emra, zbatojnë lloj-lloj politikash nga qeveria greke, lloj-lloj nxitësash ekonomik duke shfrytzuar varfrinë shqiptare. Diskutoni pasionet tuaja. Jo, jo, si pasionet e mia. Mendoj se do të vini zoti Stefani. Dina Krisht juve mos etiketoni. Un po jap mendimin tim. Pasionin tim lërem jam. Edhe në rast se kam pasion, un kam pasion për Andreun tim. Un kam pasion për Andreun tim. Mos më ndërprit, lutem. Mos më ndërprit. Jo, jo, ju lutem tani. Mos më lutem, un kam të vështirësi. Jo, jo, s'ka lutje të ndërprit të shtimi mua. Nuk mund të lejoj të vazhdoni të flisni me pasion dhe me pyetje. Un po shpreh mendimin tim. Gaboni zoti Stefani, gaboni rënd. A, këtu po bëni ju gabim, se pak përpara pak për para thatë që do të gjykoj dikush tjetër. Pse më gjykoni tani? Zoti Stefani. Lerja një opinioni. Zoti Stefani, ju jeni me rolin analisti, tu nuk jeni rolin... A, rolin... Ato po boj. Mirë, të lutem, po pra, po nuk bëni atë. Nuk bëni atë, zoti Stefani. Po, zoti Bollani, lutem, kam një pyetje në fakt më vjen nga Greqia. Është korrespondenti në Greqi, zoti Biber, i cili më thot se ju keni qenë... Ju lutem, zonja Xhunga, do doja ti përgjigje sa para zoti Stefani, sepse nga pasioni bëri dhe disa akuza, prandaj tha që duhet të pranoj që është në rolin e analistit. Tani, të pozicionohemi dhe ne, sepse nuk mundemi të ndigjojmë vetëm akuzat që bënë, se kam dhe vështirësi lidhjeje. Qarë akuzë? E para njerë bëri dy akuza. Një është e para, që tha, shqiptarët, refugjatët shqiptarët kontribojnë. Pa tjetër, atë e ka përmëndur dhe politika greke, që pa tjetër, gjithë me tyre duhet dërësuar. Gjithë me tyre. Por, një kohësisht, nuk mundet mos pranosh dhe në vjen keq që nuk pranon, kur thua që hapen dyert për të pranuar 500.000 shqiptar që të shkarkojnë edhe të sigurohen vend dhe pune, e cila është një e ardhur, që është e ardhura maksimale për të ardhurat e shtetit shqiptar sot. Dhe ju e nënvlerësoni atje. Dhe ja falni ri ato lek. Çan dinë? Patjetër. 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 Patjetër, sa e ke papunësin brenda në territorin shqiptar, zoti Stefani, mund të thoni? Se s'kemi punësim këtu është pun tjetër, ajo po përshkojnë atje. E pra, dhe kjo është një fatkeqësi për ne. Sepse prandaj ku ta buzosh ti? Nuk mund ta buzosh ti me këtë. Me varfrin ton, asnjëria greke mund ta buzosh. Nuk kemi punuar ju si duket. Prandaj, një njerëz. Marrëdhëniet pun dhënës pun marrë, që janë marrëdhënie reciproke do të thonë sa ju tekët. I vini shtetën edhe i feni. Po mardoni. I trajtoni si kur tjenë... Më falë se ju dhe jo, nuk është të vërtet, nuk është të vërtet. Janë bërë intervjisa me si për bajsu të qeverisë greke. Po ju, a i është për bajsu si marës. A i po del. Dhe përpunojnë për përmisimin e kushteve, për integrimin e familjes. Zoti Bollano, zoti Bollano i lutem, kam një pyetje më vjen nga korrespondenti në Greqi. Ju keni qenë mbledhje në Greqi para 2 muajsh në Athinë me kryetarët e bashkive të minoriteteve. Dhe me gjithashtu me zëvës ministrin e jashtëm, a i ka qenë gjithashtu aty, dhe është folur për autonomi kulturore të Vorjo e Pirit, nga Narda në Himarë. E vërtet? Si ta kuptoj këtë autonomin kulturore? Ti da i shpego. Të ti e ke thënë, në qofë se ke thënë. Aha, zoti, ju jeni zoti Zej. Zëri ju e më zbërë mja finjorë, që ofte dhe me vështirësin e lidhjes që kam. Më përqen shumë. Unë besoj se autonomia kulturore nuk mund të kuptoj, se nuk mund të zbërthej këtë terminologi. Unë besoj se çdo minoritet, çdo komunitet, ka trashëgiminë kulturore të cilën kërkon të përpunoj dhe të përmirsoj në shërbim, që ofte komunitetit, që ofte atributeve dhe të gjitha hapësirave që jetë një ligjë. Faj. Pa të nuar asë kënë tjetër. Po, fundare, po? Mund të ndërrit pak, pa tjetër, po japim rëndësi personit dhe atë që përfaqëson të gabuar për mendimin tim. Në qoftë ne do të merrem me vetën tonë, me shtetin tonë, në qoftë se ne do të dimë sillemi, ndaj çdo lloj, qoftë provokimi, dhe nuk jemi ne këtu sot për të vendosur as provokacion apo është incident. Ne nuk kemi as prokuror, as gjykatës. Në qoftë se ne si shtet do të dimë të sillemi, ndaj çdo lloj, ndaj fenomeni, ndaj çdo lloj politike, dhe më vjen keq që nuk duhet kaloj për anti grek. Greqia është me të vërtetë atë që thotë zoti Bollano, është një shtet partner strategjik i Shqipërisë, është një vend mik ku ne shkojmë shumë mirë dhe gjendemi shumë mirë. Nuk duhet kaloj për frymë që ne jemi anti grek sepse po mbrojmë këto çështje. Ne duhet gjën e parë duhet përcaktojmë që Greqia është një vend mik i cili na ndihmon integrimin ton, qoftë në Bashkimin Evropian, qoftë në antarësimin në NATO. Në rast të dytë, dobësitë tona politike që shfrytëzohen, nuk duhet i kalojmë në sens dhe të sulmojmë të tjerët duke qenë se jemi të pafuqishëm vetë për të vepruar. Ne duhet të zgjohemi, duhet të kuptojmë që në qoftë se ne do dimë të sillemi, në qoftë se ne do veprojmë si shtet, si një shtet i tërë, për gjitha çështjet, qoftë për minoritetin grek, qoftë për atë serb,
qofër malezez, qofër maqedonas, se ka shumë probleme për minoritetet, ne nuk do jemi këtu dhe nuk do t'i japim rëndësi personave të cilët flasin, më vjen keq për zotin Bollano, më vjen keq që flet me ironi për autor. Jo, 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 më fal. Diçka se ju keni punuar në zyrën e minoriteteve. Aty do të vi, aty do të vi, do të sjell. Dgjoj. Marrëshën kuadër me minoritetet, Greqia? Edhe një? Greqia e ka ratifikuar marrëveshjen për minoritetet? Mos hyni edhe në këtë se edhe kjo është zonë minuar. Çdo shtet ka të drejtën e tij. Tani un kam të drejtë pyes çfarë dua zotë tani. Ju jeni analistë në studio, atë mos po keq kuptohemi. Atë çdo shtet ka të drejtë këtë politikën e tij për minoritetet. Edhe Franca nuk e ka ratifikuar. Unë sa duke pyetur për Greqinë, mund të kemi përgjigje që ju keni punuar? Greqia nuk e ka ratifikuar konvencionin kuadër, por nuk hyn te marrëdhëniet e reciprocitetit, sepse monitorohemi nga Bashkimi Evropian dhe nga organizata ndërkombëtare. Çfarë doja të thoja është kjo. Do sjell një shembull, kam në fakt që premtuar vetes time që nuk do ta sjellja kur, sepse është do shfrytëzoja faktin kam qenë diplomat në Ministrinë e Jashtme. Ka qenë një vizitë, nuk e di datën, ndoshta rreth vitit 2002, të Ekshilit të Evropës në Imar dhe kemi qenë në zyrat e Omonias. Vasi Bollano në këtë takim, që është bërë me ekspert, nuk dua replik, besoj që do ta pranoj, është ngritur në një moment. Ka vënë gishtin pikërisht në nart që e me përmendje zoti Zhej dhe ka thënë deri këtu është Elada, deri këtu është Greqi. Dhe kjo ka ndodhur. Unë jam dëshmitar, nuk jam korrespondenti i Top Channel në Greqi që të ta refuzoj, thotë s'ka ndodhur. Kjo ka ndodhur. Ne këtë e dim, nuk duhet të kapim mbas këtij fakti. Kjo është për mua është shumë dytësor. Ne duhet të formojmë si shtet qendrimin ton për çështjen e minoriteteve, për integritetin kombëtar, për historinë, nuk duhet me emë dhe një gjë tjetër. Mund tjetë në nartë sot minoritet grek, sepse e drejta minoritetit është e drejt individuale e cila transportohet me njeriu. Ne mund kemi minoritet dhe antropoj, së është e thënë, nuk është qëti, dhe më dhe mos të kapemi me zonat historike. Në të përdoa në një koment për të që ta zotitare, apo e lëmë e kash? Në të një koment për nuk shpar për zotitare? Shikoni, referenca më fal, referenca është Mark Neville dhe Alan Phillips, që kanë qenë antar të këtij delegacioni të Këshillit të Evropës dhe kur është bërë në procesin e monitorimit për zbatimin e konventit të kuadër. Po, zonja Xhunga? Po, kishit një koment? Apo nuk e dëgjua çfarë tha sekretari? Nuk e kapa të gjithë komentin që bëri zoti Tare, por ndigjova që përmendi një analist të Këshillit të Evropës. Jo, nuk përmend analist. Dhe të drejtën e vetë deklarimit. Ajo është një drejtë legjitime, e cila në bazë të këtyre konventave dhe normave ndërkombëtare, patjetër që është një drejtë individuale dhe nuk mund të jetë e drejtë që dikush tjetër t'i caktojë dikujt tjetër se çfarë do të jetë. Po. Zoti Bollano, do doja në fakt ta mbyllja lidhjen këtu, por në fillim doja të merr një premtim për jush, një debat të arsyeshëm që dua të bëj për pronat në Imar, për tokën në Imar. Do doja të ishit prezant në Shqip Top Channel. Mund ta kem premtimin? Shikoni, unë besoj se me ju kam pas gjithmonë një mirëkuptim për sa i përket dhe bilet ju falenderoj edhe sot që më dhatë mundësinë që të shprehem direkt në përpara televizionit, për gjithë publikun me sa ndigjohen këto ditë në përmjet gazetave, me qëllim që çdo gjë të sqarohet dhe të zbardhet, dhe ajo është në dobi të gjithëve dhe në dobi edhe të vendit për integrimin dhe për ecurinë pozitive që ka nisur. Po, faleminderit që qëndronte në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga Himara, zoti Bollano, edhe faleminderit që premtuat që do jemi në një debat për tokën. Në fakt, ajo është e para dhe e fundit, me ç'duket. Për atë do të flasim një debat së afërmi. Ndërkohë dua ta mbyll këtu këtë pjesë të parë, duke falendëruar zotitare që ishin në transmetim, zoti Bollano, faleminderit. Ne rikthehemi në studio në pjesën e dytë të Shqip në Top Channel për vazhduar me tjetër ngjarje të rëndësishme të politikës së javës që kaloi këtu në Shqip.